ndeshjesë, a ndeshja fundi ka qenë ndeshje për cilin është dorë ta bëhet maksimumi, a ndeshja para kësaj do të ka qenë ndeshje ku për mendimin tem ndoshta foti ka qenë më në kundërshtar, por ndryshe kemi mbundur ato të marrim 3 pikë plota. Nëse nga minuta 75 ndoshta ta shtën atë në herat, mendojmë të analizojnë atë shumë kom pak më në vëmendshëm ta ndryshojnë skemën e lojës, luajnë pak më shumë defanziv, edhe kanë një lojë edhe po rezultat, jo por lojë të mirë. Mendoj se kishë mundur pikërisht do ta marrim një pikë gjithsesi. Por edhe do të fund një pakujdesi e cila na kushtoi, por e dim që mungesa drejtorëve kryesorë si Ramoni edhe Zaneli janë shumë të rikomtare. Do të ta dy lojtarin lojtar bos mendoj të kombëtarja jonë, dy lojtar që japin frymë, japin energji kombëtarës dhe mendoj që mungesa Ramonit sidomos pjesa e ndeshme të futbollit është pjesa defanzive. Ti mundesh dar trier para portës mos shënosh gol, por nëse çdo aksion kundërshtarit bën gol është ke diçka tjetër, po që Ramoni ka stabilitet dhe është një për atë arsye lun në atë ligë të fortë, vani siguri kombëtarës tonë, por duhet të vlerësojmë lojtarët si ceku më lart që për mua, do të thotë përveç Celines është dhe Musliv, bashkarisht me mbrojtësin e majt se vjen në Gazvica, rëdhani një jashtëzakonisht një lojtar me plot energji, një lojtar i cili mund luaj çdo pozicion. A vetë natyra të lojtarit që kompo do të thotë lojtar që mund ta përdorësh edhe mbrojtës të majt edhe me sfushur të kraj djath, është një lojtar i jashtëzakonshëm, kjo na bën që na më mendu se kemi një kombëtare duke u rrit dhe një kombëtare me moshë të re që na jap siguri që në të ardhmen kemi pasi kombëtare të fortë. Është shumë rëndësishme që kemi fituar ndeshjen e fundit, me vetë faktin që jemi prapë këtë trupin ku jemi tash, nuk do është mos sukses, me vetë faktin që thallë Alberti duhet ta bëjë një eksperiencë, një provojë, anë gritet kombëtarja jonë, grupi i lojtarëve të jetë sa më kompakt me vetë, besoj që tash vetë po shifet i kombëtarë edhe re me mosh, por edhe eksperienca brenda tyre, na kem lojtarë si Muriçi, tash Ramoni dhe Zaneli dhe shumë lojtarë tjerë që po luajnë po liga të forta. Edhe mendoj që po ta kesh shumë edhe Zhegrovën, do të mos të ishe lëndu me para mendoj isha ditë se sa do të kesh ndodhë Zhegrova me Zaneli të janë ndeshë edhe ta kërë Muriçin do të të në solëm. Ta kërë një cëlin në mbrapa edhe besoj që me 2-3 ndryshimet vogla, kombëtarja jonë do tjetë të jashtë zakonshme. Besoj fuqishëm dhe të di që kemë nevoj pak në defanziv, vjen e funit ta kemë Ramon dhe një pak ma shpejt, dhe ta ketë atë pjesën e agresivitetit, por besoj e të mes fusha pak duhet kombëtarja jonë të mendoj pak ma ndryshe, është dreshe vishë një super lejtarë, por a mendoj nuk japë kreativitet lojës, të kombëtarës të unë është lejtarë që bëndër prejme, por jo dhe të kryon shumë, dhe të ndështë atë lojën që duhet të kryon, për dryshe, unë për vetës të rrënë kom qenë për kreshtu në stadion, e më do shumë i knosur me paracitën e djeme, a dhe besoj që gradu...